Mirëmbrëma dhe përshëndetje miqtemi të dashur të emisionit Në Zëm. Uri takuam me një sezon të re, me një ambient të ri. Faleminderit shumë bashkëpunëtorëve që si gjithmonë janë pranë emisionit ton, ku mundohen që sado pak mendimin e tyre ta mundsojnë edhe realizimin e këtij emisioni. Faleminderit shumë Beauty Bug dhe ne nuk po dojmë hub koma shumë, po dojmë ju tregu shumë gjëra interesante për artistët vendor. Shkojmë me një shpisë kryesore dhe rikthehemi në studio. Garant që ku si dashur për den që bëhet fjallë për kongën Hajde Lujm Qyçek që nuk ka aheng familjar, dasëm, ditlindja, apo qka do qofë mbramje muzikore që nuk këndot nga këngëtarët e ndryshëm. Për, kush qëndron brapa mega hitit Hajde Lujm Qyçek? E ekskluzivisht për në Zoom e tregon krijuesi i kësaj kënga. Ishte viti 2004 kur është krijuar. Bëhet fjalë për Hajde Luj Qyçek, këngë kjo kënduar nga Koza Nostra. Gastriot Grajqevsi ishte i ftuar në emisionin Zoom, ku foli për këtë temë e për historinë e kësaj kënga. A e kënë kërë këmë bënë fillim, së këmë dosh me inqizu. Këmë dosh një kënë tjetër me inqizu që ka qenë kënga e po. Po me insistim do kolegëve aty në studio dhe gazit shoku që e kënë bashkë me mu, ka qenë që konga që qeku mu bo, që realisht fillim së më ka pëlqy heqë kërë e këmë bo. Unë e këmë bo muzikën, tekstin e këna bo bashkë me gazin, edhe ka qenë si një bon, mas një vjeti se këmë para me ndu që këmë bo, që ashtë të tekstin u konë shumë parodik. E në fakt, ky mega hit nisi të njetë një vit më vonë, por kastrioti rëfan që në fillim nuk ka pasur për kroje nga televizionet, e madje as që e kam pranuar këtë klip. As nga nga në leon, as me hin televizion atëherë, në momentin që shkaj shumë më paraci, njerë me neshën që imre pera. Nuk nga lejtë dhe i më marrë dhe ju në konë festat e fund vitit, ju në konë gjirimit e vitit 3, me nëshin që jem të shku për me hinë emisionin, adhi që shkëshëm për me fut kongë në televizionë, edhe nuk nga me është në këtë parasysh. Konga është bohet mas një vjetë. Vokalisti grupit Koza Nostra më tutje të regon që e kanë kopjuar Hajde Luj Qyçek, që si pas ti është e pahishme, e si do mas kur as nuk pyet. Hajde Luj Qyçek, o mori shyret, ti e ka lekejt sa pas ka lezet. O Hajde Luj Qyçek, ka edhe për atinit që kanë morë dhe kanë rinë që zu. Janë një tre këngëtarë që kanë morë dhe kanë rinë që zu. E kanë, me një farë mjërë, e kanë bastardizu edhe tekstin, ja kanë rru këtë fjallë që e zgudzën realisht me ndodhë, po që e kanë bërë dhe që ato. Edhe më keq bët situata kur pretendohet që të mohohet autorsia. Hajde Luj Qyçek, mori shyret, e ka hle krejt sa pas ka hlezek. Ka pretendu dikur që është konga e tim. Prej këntarë për s'pjatë me një. Hajde Luj Qyçek ishte këng e kënduar edhe në gjutë të tjera. Da i dëndim e në vëshu, i dhe gërëmi, që s'mejnë e s'pish në më në najdërëshish. Kanë vjetë Bugat, Ronon, në doko që edhe në Sërbi, po në se më gjithë një vedo dikush që më ka thonë që po në do të në hullim të. Aktori dhe këngëtari Grajqevci për në zumë në rëfane dhe historinë e grupit Koza Nostra. E një të kërë e këmë bëhë Koza Nostra dhe në konë në dyshe e me lëmë kucat e zeza Koza Nostra. E patalion Koza Nostra për arsye që më ka pëlqy vishë si tinglemi e me fatë me thani pa kur gjë për shkak se pata menu që vetë dhe të me kriju emnin me punën që me bo. E kuca të zeza ka një histori krej tjetër për shka këtë familjës që dikur kanë qenë kucëtar, baba, gja, gjyshi, kështë, një tradit shumë e vjetër, edhe është lirë në ato. Kastrioti me profesion është aktor, por që ka pauzuar për një ko, e arsyet i zbulon tani. Me profesion jem aktor, që e këmë përfundu 2011, me akremi marë deri 2013, 14 fakt ka qenë shfaqja e fundit që e këmë bëjtë, për një kohë, për 5 vjetë përbohon ose 6,
kom marr pjesë as shfaqje as seriale, arsyet kanë qenë të mia personale. Biznesit që e kam. Ka pauzuar si aktor, por Kastrioti ekskluzivisht për në Zoom zbulon, se së shpejti do të jetë pjesë një seriali vendor. Do shumë shpejt që ndoshta i një një serial. E fola po halon, së është shumë sigur për në gjithë. Te shiku si dashura ke menu na i harë se cili është vesiut ma i keqë që luftën, ama dhe kishe dasht me hek, po nuk mënësh. Qytetarët kanë dhënë mendimet e tyre në rubrikën Vox Pop. Unë për veti ka një harë e kam do me thonë edhe Kështu që çka kanë qytetarët e zbulojnë pas pak. Cili kishe me qenë vesi që kishe dasht me hek prej vetës? Me ba që shto. S'kom vesë, une. Hiç as një se kom. Vesi? Po. Realisht mu punësu, që ta për momentin e kam, vejzë tjera absolut diçka tjetër jo. Gjiste, nëse po me durë kërë fulli, po. Vejzë që të knusa të nëmë që të të një burë, e si shpia. Vejzë që kësha dash me ikë prej vetës, mu shqetsu. Për po shqetsu në shumë, për gjana krejt vogla, ndërshta që kjo është ndër vejzë që kësha hek. Kur bura nervos, zakonisht fulli, fjoll, pa hi e kështë që. A një vejzë keq, të hathojnë për shumë. Ha, i haja, tani nuk i hama. A pëm të regon cili kishme qenë vesi që kishe dasht me ikë prej vetës? A s'kina i vesa? Jem pa vese. Pa vese, këtë pa behane? Pa behane, jo për behane nuk e di, më pa vese po. Di në ashtë që jem shumë strikte, ka një areshu që është e ti për të. Cili kishme qenë vesi që kishe dasht me ikë prej vetës? Valla, s'kom ne ves. A, një shpreja, valla, e kam shumë të lusëm, pëse e thamë, s'dijat, pëse e thamë, veç qashtë të më kam ikë, kësha do shumë me ikë, kështë në esën tjetër ju, valla. Cili kish me qenë vesi që kështë dasht me ikë prej vetës? Duhani. Vesi, rana në është ta. Rana shumë. Po, haj, pa nevoj që shtu pëdut, pëtë bën njeta rëndës. Kënë rëndë ma shumë. Haj, varët me kontako njeta, nuk i djetë. Ma shumë ti, të zakë në është kënë rëndë. Ma shumë ti. Nuk e durem heqa? Ndo njerë, po. A pëm të regon cilë është vesi që kështë dash me ekë prej vetës? O, shumë. Vesi në keqë, bëm pak nervoze shpejtë, kjo është. Gjelozin. O, a që të zonë shumë? Ky, maksimum. Ja, ja, është e dhe prove, pak. Pas ka është i pëse më për nervoze. Po, bra. Them se pa. Cili kishme qenë vesi që kështë dash me ekë prej vetës? Vesi? S'kam vese une. Kam në i vese që s'duhet me hec. S'ke në i vese? Jo, asë gjithë, kërti kam të mija. Po i do të shome, shqiptar t'i kanë të qia, i s'kam mirë mi hek. Mu thëmë vetëm stresi. Stresin i po. Stresi, po, qohë me stres, jetoj me stres, flaj me stres. Këtë vese kështë dasht me ikë prej vetës? Doha unë në s'pëpi. Eftuara e radhës e emisionit në zomë është Albina Kelmande. Ajo ka tregu se qështë e ka njës vitin 2020, cilat këngë e ka në plan të publikoj, por nuk ka haru me cik edhe me përmant jetën e saj private. E në diçka që për hertë pare ka thonë të emisionit në zomë që nuk i ka thonë më herë diku tjetër, bëhet fjallë për Adelina Ismailin. Për shkak që në edicionet festive në televizionet të ndryshme, Albina ka këndu një këngë, apo një putpuri me Taulan Bajralion. Këngë Adelinës e tituluar Shkon Rësë, është përdorur nga Albina në kontekst të mirë, por këtë gjë diva muzikës shqiptuar Adelina e ka keshkuptuar, duke bërë që të reagoj në rjetet sociale. Qka po zjetë mes këngëtarve kosovare, kuptoni në storje në vazhdem. Derda, sa shumë lot për ty derda, dashnia kam falun ty, shka nuk fal Një këngëtare e muzikës live, cila ka arritur që me zërin e saj të kap një mas të madhe të audiencës. Është kjo Albina Kelmande që ishte pjesë e emisionit në Zoom ku foli për histit e vitit 2020. Këtë vit kam edhe bashkëpunime, por nuk e di kur kanë me dalë këngë të janë inqizu, por nuk e di kohën e sakt kur do të publikon. Kam edhe këngë të mia solo, e kam premtu për publikun tim që më ka dasht si rockere, për publikun që më ka përcjell nga fillimi, ja u kam premtu një këngë pak më artistike, edhe ashtu si që kam qef, onë kështu që atë këngë jam të e punu, besoj do mundohem që ato me sjell sa më shpejt pas taj me ardhe dhe duetet që i kam në plan.
Ajo më tutje të regon që është e gatshme me u përshtat me pëthuaj se shdo zhanër qoftë rock, muzikë zbavitse, por edhe populore. Me shtradita soj familjare njës nga muzika populore. Një jam rritë gjithmonë me muzikë populore dhe nëse ne kam fillu në The Voice of Albania me muzikë rock, ka qenë The Voice si që e ka kërkuat të zhanër, po gjithë familja mire me muzikë dhe këngët që janë dëgju mas shumë ti në rrethin ton familjar, në rrethin e shoqëris kanë qenë këngët populore dhe normalisht që më zhdasht hapsir publiku e më të cilin e kam sët për me jau siel këngën populore edhe jam tu kalu jashtë zakonisht mirë edhe po vazhdoj për publikun tim të dashur me këndu muzikë populore, muzikë zbavitse aty ku jam unë, ku është publiku e më, qka kërkojnë, unë jam gati për me ofru. Në karierën e saj ka pasur dueti me meshkuj, por ende jo me një femër. Pse ka ndodhur një gjë e tillë, e tregon vet Albina. Trolla janë ato bashkëpunimet edhe e the edhe ti bashkëpunimet femra me femër. Unë nuk kam pas rast ende me kërku dikujt duet që me refuzu ose me pranu. Fatmirësisht të gjitha duetet edhe bashkëpunimet që kanë qenë më janë ofruar mu. Edhe jo mundu me e jep maksimumin në ato këngë. Shkon rësë ishte kënga e kënduar nga Edelina Ismaili vite më parë. Që më dëgjunj mu për kule veç me pun një her me mu. Krenarin tonde e ule mosu habit me mendu se çdo gjë mirë u bë. Për këtë fund vit, Albina Kelmendi ripërpunoj ato me një mix me këngëtarin Taulan Bajralio. Adelina ka reaguar me një postim në Instagram duke e keq kuptuar këtë situat. Albina Kelmendi për herë të parë thyen heshtje për këtë situat. Kom post rast me u përgjigj dhe kom zgjedh heshtjen, sepse na kemi shku si pas ligjit edhe ato kong në pëtpuri që kanë qenë me Taulan Bajralion janë kong me të cilat ne jemi rritë dhe jemi shumë të lumtur që kanë dhe përtu edhe tek fëmijët të vegjël mi mësu ato kong. Është hera parë që unë jepi përgjigje për këtë punë, por letë vazhdoj si që të ligji edhe na jemi gati me u përball me të drejtat e ligjit edhe nuk është as pak probleme. Por unë do vazhdoj me sjell prap kong me të cilat jom rritë. Të vazhdoj me pas prap respekt për gjithë këngëtarët që kanë pasuru muzikën tonë. Ajo thekson që politika nuk merret me këtë gjë. Nëse ajo mendon që është hajni, ashtu si që ka qujtë, mundet me u drejtu tek organet e duhura që mirën me këtë çështje, por jo politika, sepse politika nuk i zgjidh këto probleme. Po në aspektin sentimental, si që ndronë këngëtarja Kelmendi. Çfarë pyetje? A tu kanë shtu kërkesat e ti? S'kanë godze me shkru, Allahen. Jo, për momentin jam shumë mirë, pëndi jam shumë mirë, jam shumë e lumtur për suksesin që e kom arrit, për dashurin që ma je publiko, jam shumë e lumtur për respektin e veçant që publiku ka për mu, gjdo her jam pranë familjes time, edhe e kom një shikim pak ma ndryshe, jam shumë okej me vetën edhe jam shumë rehat, Saj përket kësaj punës djemve, du të me pas shumë gudzim për me më shkru. Pse për shumë gudzim? Se di. Nëse do në idea që është beqare dhe i pëqente, nëse do në shkruj. Du të me gjithë në shta, ku ta di, du të me gjithë një mënyrë pak matë mirë, për me u shprej, për mu afru, me mu me më pas një herë shoqe, jo direkt. Ato as nuk i marë parasysh. Por, a i kish para mendu vetën ajo me dimi e je lekë? O, në nuk se me ti, ja. Në ashta që kjo është arsia, pëse së kam shkru. Se krejt jam të më dhojnë rrët e flëk, se s'munën me më para me ndu. Unë nga të më i shpesh, kom i bo flëk qelë krejt, kur të marë tona, edhe me që i du bakin që të... E kom, fatëmirësisht, prej këti stili që e kom prej flëkve të shkurta, a njerëzit arrin me më njoft, pak ma mirë me më vequ prej tjerve, edhe e kom gjetë vetën këto, kështu që ai që dënë, duhet me pranu ashtu si që jam, sikurën që dhe ta pranaj ashtu si që është. A është e mirë në bërjen e punve të shtëpis, a jo? Unë të shtëpis si bëj edhe jam shumë vezvej se kështu, se që ashtu në karit mami. Tri motrat jemi kështu njajtë, po mami mundot me mrujt pak prej këtyne angazhimeve të shtëpis, me që jam shumë angazhuar nga ona muzikës,
Po nuk është që si a tham heç, ta shte më së vend nëse bëk për të nuk di, me gatu, po kafe me shërby, atë jam anë numër një jam. A ne a shohë në qëtash? Po më reqysh jo. Dorën, u qyqe, e më da dëri me mështime morë dhe dorën, a, mami se po vinë me mlypë në set tani të shpia, nuk se të rinë pak me të lavët. A, mirë. Shumë, bravo. Për ndryshe kafja shumë e mirë. Bëf mirë. Edhe për mu knatësi e, ishalla, dhe lajsa me hojri të iksaj pune. Inshallah. Na tregon në të dal, a ne? Po, kismet, po. Pa tjetër. Është ndërprerë për një kohë të pacaktuar. Rikthimin e patën me në janar të vitit 2020. E jemi fjalën për serialin vendor komik O Samir, cilat kanë qenë shkaqe që është ndërprerë. Qysh po shkojnë ta zgjirimet, kur ata po rikthehen, unë nuk po du sa në me zbulu, ju ftoj që ta ndeshni rubrikën në vazhdim, nga 6 zgjirimet të serialit O Samir. Mirë më njësë qytetarë të Gjakovës. O Samir ishte një serial vendor komik që u kryua 7 vite më parë. Ky serial bashkon të aktorët e të gjitha trevave shqiptare, ku për cilin traditën e vendit të tyre. Por pas gjithë këtyre viteve në mesin e 2019-ës, O Samir u ndërprej për një kohë të pacaktuar. Kjo pauzë nuk zgjati shumë sepse ata shënuan rikthimin me një epizod qysh në fillim të janarit të 2020-ës. E tani shikuesve nuk do ju mund ngaj më ky serial. Në Zoom ju sjell pamje ekskluzive nga xhirimet të cilat ka nisur këtë javë. Aktori Ridvan Murati në këtë serial e ka rolin e Çabit, e për kamerën e në Zoom foli më tepër për pauzën dhe arsyet. Kreta ka pak, puna konceptit, puna e financave, aktorëve të ri, skenaristët e tjerët, e kjeta kam bo që me u zgjatë dhe tash. Po, prap kemi më këtë ku e kemi veni. Fa ndesh shumë farë pytje ku, a i japë më tepër detaje nga rikëthimi tyre. Oshë komplet një koncept tjetër. Në më dhëmë, mas 7 vitëm jemi largu prej shkollës. Shkolla ka qenë shumë e njohër për publikun, edhe publikun në një me shkollë, po duke e patë arsyshme që mas një kohë gjatë duhet me ndryshu diqka, me pas një koncept tjetër, kemi vendosë me hapë një televizion, e kemë hapë, ja kemë arritë qëllimit, po tash jemi pak ma shumë në diskutime kush qka, qfar emisioni po merë, kush që ka po dhe hejtë që tjerë e tjerë, ko mos marveshje në personajë për flasë, jo, shtu private. Aktori Murati është i sigur që publiku do i pranoj përsëri edhe pse më pak ndryshime, por ajo që është e sigurt, Ardi Slami është përsëri skenarist. Besoj që i publikut kanë një dosh, ndoshta një 4-5 epizoda dhe risat në kuptonë, po jom shumë i sigur që kemi mja dollë dhe e di që prap kemi më këtë të kemi bendit. Por personajë i Çabit, a do të jetë i njëjtë? I njëjtë i rol, po mas disa viteve, tash po bëhet viti 3, dhe më thëmë pikërisht para 3 viteve, një janar 2017-ës kam fillu, ka qenë pak ma... Çabi ka qenë pak ma shumë impresionum prej Kosovës, ka jetu jashtë, tash ka fillu me imsu edhe gjonat e këtuit, edhe besoj që bashkëdje kemë pasë me skenaristin një bisejt, që Çabi më bëhë pak ma... me ndryshu diçka të Çabi, po pjallojmë publiku, tash kini me po në episodet e ardhshme, ndryshimin të Çabi. E kur flitet për karakterin e Çabi që njetë si personi cili e tonë në Zvicër, bërin Lukmani cili kërkon para. Njetën e vetë, që kishë me ndryshua? Që kishë ndryshu ti, mu? Me bo pare ma pak. A që ta e ke, do vëllohë s'pujtë. Po, që e ke të pru. A ki që ato 600 frankë, tja pikamri. Por, kë e josh parja më shumë se Gjakovarin. A përdo në qaj? Jem të full tash për momentin kër erë dhe ti. Dhe përdo në qërë fa një rjeti vjen në momentin kër jem të full për pare. Po më bone i lemza. A më edhe vjen në momentin kër jem të full për pare. Dhe i tash s'folim për pare. Tash kem të full miliona. Edhe kjo vjen ti vjen në momentin e dur në kone të durë. Parja nuk është kur gjon jetë. Po ma mirë është me kajt në Lamborghini se me kajt në pick-up. E ti, të dua.
Rubrika ku po shkojna në vazhdim sjell këngëtaren Artergji Kokaj. Çka zbuloi ai për kamerën e Zoomit e kuptoni në rubrikën e radhës. Artergji Kokaj, një këngëtar i njohur që është aktiv në skenën muzikore në Dasma, por edhe me këndimin e coverave të ndryshëm. I ftuar në emisionin Zoom, ai foli më tepër rreth krijimtarisë së tij që realizon më shumë covera se sa projekte me videoklipe. Jetën time dhe vazhdo verti. Unë kur kam fillu me këndu, nuk kam qeni përgatitur, ndoshta materialisht për me bo videoklipe dhe ajo mendoj që është mënyra ma e gabume për një artist në qofë se nuk i kalon e topat spori me u pjek si muzikant, me u pjek si artist e mandej me realizu kong, me realizu videoklipe gjona se unë mendoj që videoklipi duhet më bo kur këngëtari është i përgatitur për me e kënu që atë kongën e ti që i realizën studio me realizu dhe live. Artiri numëron plot 15 vite në skenë, për si pas ti e ndëshe vetën si një filestar, e duhet shumë pun për të bërë për të arritur aty ku ka dëshirë. A i kujton me nostalgji filimet e ti duke numruar edhe projekte që ka realizuar. Pra 15 vite ka qenë në GDA me parë në skenë, edhe deri më tash kam realizu 5 kongë në videoklipe, kam bërë 3 albume, cilat kanë qenë, dy prej tyre kanë qenë live punume, një album tjetër ka qenë i realizum, dhe më thonë, në studio, në Deep Studio, kështu që kanë qenë edhe 5 coverat e mi, dhe më thonë, gjatë vitit fundit, 2019. A i nuk haron me i cek edhe sakrificat. Si qdo këngëtar tjetër, kom pas sakrificat, jam zëgënisht në dhoja, jam shtyp edhe unë, ndoshta, herbasere, si jom një edhe mirë gjatë karierës tam, po, si përfundimisht, atë punë që e këmba me vullnet edhe së fundi më ka shpërbly. Kjo prapë se prapë edhe mas 15 viteve është fillimi, ja. Por, a ka pasur për krajen nga strada artire? Vërtet kam shku në Imrani, ndoshta kam qenë mësafirë dhe më kam thonë, okej, okay, mundesh më uqu, me i këndu një 2-3 gangë, kam pas për emrave të dhejt të sradës. A i pohëm faktin që në të ardhmen me ndonë të ketë një duet me ndonë një amër të njërë të skenës. Por, si pas ti, kur kjo gjë do ndodh, a i duhet të jetë i përgaditur shumë, sepse këngëtari Gji Kokaj thot që përgjithsia ka vlerë të madhe të audienca. Për momentin nuk kam pas në i for oferte, pas nuk i kam ba në dikujt ofertë se nuk e kam pa vetën. Jemi tek Dasmat, për ta pasur artirin, duhet paguar afërsisht 2000 euro. E nga 2000 euro, neve është t'una interesu shumë bakshishi më i madhë që ka marra i. Nga 1000 euro për përsa. Qenë 5 veta dhe kemi marrë nga 1000 euro për përsa. Artergji Kokaj ka vendosur që karierën me vazhdu duke argëtuar publikun me performanca live, e një e pat gjatë kohës që realizuam intervistën. Si të djallë zise, më harove, më shtrove, më mirë, faleminderit, si që pati dhe vetë, atmosfera, nivel, mirë që. Sheta ti në mbrova, e të ngrova qirin ti. Zbuloj që viti 2020 do të jetë shumë aktiv për të, duke sjell muzikë të mirëfillt dhe me vlerë për dëgjuesit e tij. E rubrika e fundit për sonte që vjen tek ju ka të bëjë me publikimin e projekteve të reja, por edhe paralajmërimet për projekte të reja. Kush e ka në plan të sjellë një këngë të re? Këto dhe detaje tjera mund t'i ndeshin në rubrikën Çka ka të re. E me këtë rubrikë përfundohet edhe edicioni sontëm i emisionit Në Zon. Për detaje të fundit nga bota artistëve vendor, por edhe atyre ndërkombëtar, mund të na gjeni edhe në rrjetet sociale. Për fund dua të falenderoj Beauty Box që është për kujdesur për mua. Deri në takimin tonë të radhës, bashkë miru pafshe. Këngëtore do sjell edhe Gent Fatale.
Në zonë son që ai së shpejti publikon një duet, por e ka gati edhe këngën solo. Si duket viti 2020, do të jetë shumë aktiv për këngëtarin kosovar. Për ndryshe, prurja ti e fundit ishte Majoli, e cila është publikuar në mars të 2019, e që nga jo ko ka arritur të klikot mbi 4 milion herë. Ani pse temperaturat në shkurt do të jenë të ulta, për nushin do të jetë kohë shumë nxehtë, kjo sepse reperi nga Prishtina është në përgatitje të dy këngëve të reja, që siç mëson Zoom, njëra do të jetë solo e tjetra duet, mes tij dhe këngëtarit Rino Sopiane. Përndryshe, ky i fundit për publikun u bëi njohur me këngën Habibi, në bashkëpunim me MC Kresha, për të sjellë më pas diva e cila arriti të pëlqejë tej masë nga publiku. La mui de